Partia në pushtet Lëvizja Vetëvendosje do të mbështes kërkesen eventuale të partive opozitare për shpërndarje e kuvendit të Kosovës, që automatikisht do të dërgonte vendin në zxedje të parakoshme parlamentare. Deputeti i LVV-s Adnan Rustemi thot për Kosova Pres, se jam të gatshëm për zgjedhje të parakoshme dhe këtë do ta dëshmojmë përmes përkrahjes për, për, për vezhkarkimin e deputetëve. Ne kemi qenë e jemi të gatshëm për zgjedhje pas një dyshim dhe tashmë këtë gatishmëri për zgjedhje kemi shoqëruar edhe me gatishmërinë për të për të mbështetur kërkesën eventuale të opozitës për të shpërndarë kuvendin. Bi bazën e aqgjukimit të gjukatës kushtetuse të viti 2020, tashme eksiston vetëm një mundësi për të shkuar në zgjedi me automatizëm, dhe më thëmë për të shkuar me njëherë në zgjedi. Dhe kjo është shpërndarja kuvendit, shpërndarja kërkon 2 të 3 atë deputetve të kuvendit Kosovës, dhe nuk kërkon në nëshkrimet, kjo është nëse ka një kërkesë për të shpëndar kuvendin në shështje pasaj e votimit të, nga onë e deputetve në një të hopë. Si pas ti, nëse partitë opozitare i kam pasur seriosisht kërkesat e vazhduashme për gjithje të parakoshme, atëher tash e kanë mundësin që të iniciojnë kërkesën për shpëndarin e legislaturës e tetë. Me gjitha të, a njërë skeptik se opozita do të bëjë një gjithë të tilë, Madje duke ironizuar pyës si qëfar opozite është ajo e cila nuk është të gashme për zgjedhje. Nësë opozita ka posër me gjithë mëndë kërkesën e tyre për zgjedhje, e që sa më parë duhet të shkoj në zgjedhje parlamentarit të parakoshme, unë dhe që ta që kanë rastin për ta jetë vjetësuar këtë uh, kërkesë dhe dëshirë të tyre nëse vërtet e kanë posër kërkesë dhe dëshirë. Në anë tjetër, Do të theja unë që që falë opozita është ajo opozitë që nuk është të gajshme që të shkojnë në zjeri dhe para Do më të në kudo në të si në ndo vend demokratik e kurdo opozita le të themi presupozohet që është më e gasmja për të shkuar në zgjedhje e parakshme. Prandaj do të them nëse vërtet e kanë me, me gjithë mend që duhet të ketë zgjedhje e parakshme në Kosovë, atëherë kanë rastin për të iniciuar kërkesën për të shpëndarë ku vendin dhe natyrisht do të thonë se mbështesë me votë. Ndryshimi i qendrimit të LVV-s për zgjedhje të parakshme, deputeti Rustemi thotë se nuk është i ndërlidhur me presionin ndërkombëtar për çështjen e dinarit dhe të themelimit të asociacionit. Ajo është i bindur se LVV-ja do të jetë fituese sërishme e zedjeve dhe se me qeverin do të udhejtë sërish Albinkurti. Levita në ndësë është të bindur që edhe nëse shkojmë në zjedhita parakoshme do të jetë fituese binse këtyre zjedhive. Do të jetë përsëri ajo që do të qeverisë me Kosovën do të jetë përsëri kërë Kurti i cili do të përballët po me këto procese cilat e të a po ndodhin ose ose po zhvillohen në Kosovë e për rreth Kosovës. Do të thonë, uh, un nuk do ta nuk do ta jeta nuk mendoj që uh, asnjëra e shkakton tjetrën dhe as tjetra nuk e shmang uh, të lëtemin Duke folur për dërgimin e propozimive në Bruxelles për regulorin e bëqëkës dhe takimin e javës se arshme të krye negociatorve, Rustemi thot se njejta ashtë e pa dhe se nuk do të vijet në pikpyetje, si shtotaj, e vetë një aqështje që do të diskutohet janë opcionet që do të mundsojnë transferimin e mbështetjes financiare nga Serbia për qytetarit serb të Kosovës. Regulorja bëqëkës është e pa nuk vijet në pikpyetje, është thjesht se nuk vjet në pikpyetje ose nuk diskutohet përdorimi ose jo i dinarit në Kosovë. Ë uh, thjesht po diskuton opsionet që mundsojnë ë uh, le të themi transferimin e mbështetjes financiare që parashihet me dish nga Serbia për qytetarët e Republikës së Kosovës të përkatësisë serbe. Domthon për të siguruar që kjo mbështetje financiare në rrugë ligjore, institucionale uh, a rinte përfituesi i fundit. Por, nuk po nuk po diskutohet rregulloria dhe nuk po diskutohet dinari dhe nuk do diskutohet asnjë radhë as tjetra. Thejë shumë jam i bindur se pas periudhës tranzitore që parashihet madje edhe me planin e BÇK-s, ë valuta vetëm që do të përdoret në territorin e Kosovës, por shirë dhe veriu është do të jetë euro. Motei ai rendit si çdot sukses që qeveria Kurti ka arritur 3 vjet nga marrja e detyrës. Gjatë këtyre 3 viteve natyrisht a përveç luftimit të korrupsionit ose ndalimit të, të korrupsionit që ka qenë i pranishëm në nivele të larta të zyrtarëve të lartë publik, a përmirësimit të bazës ligjore në secilin sektor, a konceptimit dhe inicimit të reformave të ndryshme rrënësore, po ashtu në shumë sektore, në drejtësi, arsim, energjetik, e le të themi në shëndetësi, deri tek le të themi për përmirësimin parametrave të zhvillimit ekonomik e të performancës financiare të shtetit të Kosovës. Në rrafshin e konsolidimit të shtetit të Kosovës, mendoj që këto 3 vite dhe këtë çeverisje e ka karakterizuar një vendosmëri për të ashtrir sovranitetin në tërë territorin e Republikës së Kosovës, për të respektuar kushtetuta kudo në në secilën pjesë dhe natyrisht ka qenë përballja e vendosur të thonë në përballë Serbisë për të mbrojtur integritetin, sovranitetin dhe funksionalitetin e shtetit të Kosovës.